Përshëndetje miqtë e TV dhe mirë se keni ardhur në një tjetër puntatë, në puntatën e 5 themi, eksaktësisht do të jemi me të tjera shkolla, me të tjerë konkurrent, të tjera pyetje, të tjera sfida, të tjera Greta. Përshëndetje dashur miqtë dhe mirë se keni ardhur në puntatën e radhës ku më besoni se jemi pikërisht në Ring Quiz ku kemi super energji, gimnazistë të rinj që jam e sigurt që do të vërtetojnë gjithë dhe juve që na ndiqni nga publiku, nga ekrani, që nuk janë edhe aq adoleshent saç duken, por kanë goxha bagazh. Unë në fakt me zor përpresi çdo puntatë tjetër, por këtë radhë për një fakt interesant, sepse do të kemi në fakt konkurrent një shkolle që prej shumë kohësh ka mbajtur rankime të themi si të parë në Shqipëri si shkolla më e mirë aktualisht. Po, dhe në të vërtetë, përveç kësaj është edhe shkolla konkurrente që do të ketë përballë, e cila me sa i pash konkurrenten ishte goxha e përgatitur. Dhe ishte ajo që thash pikërisht në fillim që kemi nxënës ekselent, jo në atë kuptimin që jemi në bankat e shkollës dhe të gjithë nxënësit janë shumë të mirë në mësime, por këtu në Ring Quiz të dashur miq ne sjellim informacione shumë veçanta që edhe juve ju interesojnë. Kështu që duhet të jenë të mirë në çdo fushë themi. Po, ky është qëllimi i Ring Quiz ku ne ju kënaqim edhe juve nga që na ndiqni nga ekrani, por edhe konkurrentët kanë goxha. Normalisht, kështu që më njëherë le të shkojmë me konkurrentin e parë, i cili vjen nga shkolla Sami Frashëri dhe ai është Eriku. Përshëndetje Erik. Përshëndetje. Si je? Mirë. Gati, fuqishëm? Gati, patjetër. Përfituar? Patjetër. Domethënë, me sa di unë, në rankimin që është bërë momentalisht, Sami Frashëri ka kaluar i dytin rankimin zyrtar të shkollave të mesme. Ti je gati për ta fituar Ring Quizin? Patjetër që po. Do kalojmë tani në vendin e parë me ty. Kështu që gjithçka gati le të themi. Ke emocione? Shumë. Shumë, pse ke emocione? Për herë para kamerës kam emocione, por do ja dalim bashkë. Shiko Devin, shiko mua dhe mos i shiko fare. Shiko mua mos i fare Gretën edhe. Do ja dalim shumë mirë. Të dy juve të shikojnë me. Tani ti e di që skuadra gjithmonë këtej është e imja dhe fitoria gjithmonë do të jetë e imja. Po më shumë mirë, pres pa konkurrentën time dhe filloi lufta e vërtet. Soana nga shkolla Muslim Shima. Përshëndetje Soana. Dhe Soana, nuk pres fare, thuaj njëherë se kush do fitoj? Ne. Ne. Shkoj në shkolla në Muslim Shima apo jo? Ke emocione ti? Pak. Nga kamerat edhe ti apo? Po nga kamerat. Edhe ti do më shikosh vetëm mua. Si pa mua direkt. Greta po të trafton konkurrentja jote. Jo, jo. Më traftove? Jo. Jo. Është thjesht fjalët e David. Je përgatitur si u ndjet? Fillua të mësonit në shtëpi më shumë kur morët vesh për Ring Quizin? Po, pak a shumë. Kur pat puntatat e kaluara, çfarë menduat? Ishte diçka eksperiencë e diçka e lehtë, por edhe çike vështirë pikante. Keni atë frikën se nxënësit e shkollave pastaj nëse humb? Jo, nuk është shumë ajo. Gjithmonë e respektohet pak a shumë. Edhe humbja dhe fitore gjithmonë janë parë. Të pranueshme të dyja. Kam një pyetje. Ku ka qenë hera fund që keni bërë një provim? Sot. Disoana? Ne kishim sot e anulluam. E anulluam. Kjo që ishte pak më përpara. Mirë, jeni gati për një provim tjetër tani? Okej, më njëherë le të shkojmë me quizin e parë, dhe është quizi banka e shkollës. Mirë, dhe sa po tham, jemi në provim shkollës, sepse është quizi banka e shkollës, dhe përpara jush janë 5 zarfe me 5 lëndë shkollore. Letërsi, matematikë, histori, gjeografi dhe biologji. Në fakt kemi parë që në çdo puntatë Greta të gjithë janë të prirur më shumë drejt lëndëve shkencore ose eksaktësisht matematikë dhe biologji, por le të shikojmë çfarë konkurrentët tanë në fakt do zgjedhin sot. E di që mund të jetë një zgjedhje e vështirë, por nuk e di keni menduar Erik më thuaj ti. Edhe unë s'do e prish të radh biologjin do të. Ua. Po pse? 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 Aty ndihemi më mirë. Është fakti mbase që është diçka eksakte dhe është kështu ose s'ka ndryshe. Ka të pak me profesionin që keni menduar për të vazhduar në të ardhmen? Pak për profesionin, pak dhe për faktin që gjithmonë kam qenë mirë në këtë lëndë. E ke 10 që thon biologji. Do e krenosh dyshën kur të vjen. Do gjem gjitha pyetjet. Do krenoj veten dhe mua rreth parë. Dhe shkollën, dhe shkollën pastaj dyshën, okay. Mirë, po ti ndërkohë Sana? Un nuk do të trajtoj biologjin. Edhe ti biologjin. Mjek e ardhshme? Se e kam bërë gjithmonë këtë pyetje dhe asnjë nuk më shpërgjigjur që po një mjek e ardhshme. Thjesht jam përshtatur pak me lëndët sepse aty ndjen mirë. Jo, shpresoj mjek e ardhshme. Ti një mjek e ardhshme, deri kur të kesh nevojë. Për vdekjet më njëherë. Gajnati. Jo, do shtoja. Të skuadrën tënde. Do shtoja, do thuash se do bëheshim mjek e zgjuar. Po. Normalisht, e shpresojmë. Po për pyetjet jeni gati? Patjetër. Për të përgjigjur sakt. Erikun dua zakti nga timi lëndën e biologjisë. Mënyrë e marrë dhe mund vetë të shkojmë te Soana. Faleminderit. Ta ta tan, sa më pëlqej ky momenti. Edhe unë kur lexoj këto pyetje dhe jam kështu çan këto. Çan këto. Si di kam ça? Shohim se sa do i di Eriku. Kam skenarin, ha. Erik, je gati? Gati. Le të shkojmë një herë me pyetjen e parë? Po.
100% gatje. Okej, le të shkojmë një herë me pyetjen e parë për Erikun në lëndën e biologjisë, e cila është: sa ditë mund të jetojë njeriu pa ushqim? Koha ka filluar ndërkohë? 2 javë. 2 javë. Okej. Le të shikojmë. Përgjigje të gabuar. Është një përgjigje gabuar. Është shumë më shumë se 2 javë. Janë vetë 70 ditë që mund të jetojë njeriu pa ushqim. Nuk e kishe menduar këtë. Është pasi që mbase edhe në jetën e përditshme nuk e dim, po. Po, ja vlen ta mendosh. Unë në fakt nuk mund të jetoj as 5 orë maksimumi pa ushqim. Prandaj po them që ja vlen ta mendosh se sa mund të jetosh pa ushqim. Nuk do ta mendoja kur që mund të rish 70 ditë pa ushqim. Nuk e di, diçka ekstreme. Organizmi e përballon. Kështu thon biologjia. Forca. Pyetja numër 2 për ty është: sa është maksimumi që mund të jetojë një njeri pa gjumë? Sekonda ka filluar, apo? 5 ditë. 5 ditë. 5 ditë. Okej. Dhe përgjigjja është? Sërish ke gabuar. Në fakt janë 11 ditë që njeriu mund të jetojë pa gjumë. Sa ke ndetur ti më gjatë pa gjumë? Një natë. Një natë, fiks. Një natë. Party, po prit kur të vinë provimet e maturës. Sepse nuk do flesh kur. Greta që sa po i kaloj, ata i bjek për qiqin. No? Nërsa on flia... se kisha problem. Devi mëson të gjatë ditës, po, temi, po, e pra. Po, normal, në të nëse excellent. Mirë, Erik, ne e bëjmë këto mua bete që ti që ishte emocion, se shumë që ishte shumë emocionuar. Është kuici park edhe 7 të tjerë, pas këti jam i sigurt që tani do të qelosh. Dy pyetje të gabuara ishte, nuk është se erdhi fundi i botës. Nuk është normalisht. Kështu që le të shkojmë një herë me pyetjen numër 3, e cila është: në cilën pjesë të trupit ndodhen kockat më të vogla të njeriu? Në vesh. Në vesh. Në vesh. Përgjigja? Në fakt është një përgjigje super e saktë, është veshja ajo pjesë ku kockat e njerëzit janë më të vogla. Është shumë e çuditshme kur mendon, domethënë. Pse është e çuditshme? Se ti mund të thuash se kanë fare kock në vesh. Nuk e di. Pra ata që din biologji dhe që janë më të mirë siç kemi ne konkurrentët e Rinkuicit, nuk është fare. Ne ke qelluar saktë 10 pikët e parë për ty në Rinkuic Erik, kështu që kështu vazhdo vetëm me përgjigje pozitive. Okej, kam besim tek ty. E morë veten. Le të shkojmë në pyetjen numër 4, e cila është: cili është organi më i madh i trupit të njerëzit? Organi më i madh i trupit të njeriu, sekonda kanë filluar. Lëkura. Lëkura. Përgjigja është. Sakt. Në fakt është përgjigje saktë kur e mendon njerëzit nuk i shkon kurrë në mend që lëkura është një organ, por ja është vërtet është organi më i madh i trupit të njeriu. Në fakt më është fiksuar kjo pyetje, në biologji sepse ishte lëkura, të gjitha biteshim në nxënësit, por duket që kemi mirë biologjinë. Kështu që 20 pikët e para i rëmbeve, shumë mirë, forca në kuicet në vazhdim. Ja çojmë se Soana si do na përgjigjet në pyetjet e saj të biologjisë. Një mjek e ardhshme, le të shikojmë. Okej. Okay. Bëhemi gati për pyetjen e parë. Sa përqind të energjisë së përgjithshme konsumon truri? Sekonda kanë filluar në Soana. Nuk është 70%. 70% mendon ti, dhe të shojmë nëse përgjigja është e saktë apo jo. Më vjen keq, kemi një përgjigje të gabuar, sepse vetëm 20% të ti ka përdorur më aq shumë, dishim për të tani shtajin mendoj. Në fakt, një tjetër gjë shumë interesante është që truri i njeriu ka një kapacitet shumë të lartë dhe me kaq pak sa përdor, realisht sërish jemi në një kapacitet shumë të mirë sepse mund të bëjmë shumë gjëra dhe mund të kemi një informacion të mirë, por jo kaq shumë, jo sa 70. Mirë, vijo me pyetjen e dytë. Sa përqind të peshës së përgjithshme të trupit përfaqëson truri? Sa peshon truri? Në përqindje? Sa kile okay. Tru kemi? Truri peshon 1,4 kg. Sa përqind është pyetja? Sa përqind e peshës së trurit? Do sa 5%. Ti the 1 kile, kështu që përqindja mund të jetë e vogël. 5%, 5% është përqindja. E shikojmë. Vjen keq, 5% është shumë më shumë, shumë në fakt sepse jemi me 2%, vetëm 2% të masës. Do kishim një kokë super gigante. Le të vazhdojmë pyetjen numër 3. Pyetja numër 3. Sa përqind të masës totale të trurit është e përbërë nga uji? Sa përqind është e përbërë nga uji, nga masa totale e trurit, të sekonda vazhdojmë këto. Jemi në fund në fakt. Dhe jemi me Duhet një përgjigje. Se paske studiuar mirë trurin. Përgjigja është? 60%. 60%, do të shohim? Më vjen keq, jemi në 75%. U, safer.
Usa afër. Është ato, s'ka gjë. Kam përshtypjen që këtë përgjigje në fund do më qesh se I kemi informacione më të përgjithshme rreth. Le të shpresojmë. Gjatë shtatzanisë së hershme, neuronet shumohen apo përgjysmohen? Sigurisht mendoshim çfarë në shtatzani ndodh gjithmonë. Shumohen sepse duhet të jepen edhe fëmijës. Shumohen. Shumohen. Atëherë përgjigjja jote është shumohen dhe Gjë sakt në fakt ishte thashk. Në këtë do ta gjente përgjigjen. Normalisht ka rëmbyer 10 pikët e para, por tani bëhuni gati se do të jemi në quizin tjetër, në quizin numër 2. David? Pastaj. Quizi ball për ball. Dhe në këtë quizin ball për ball, ku David do thoshte më I shkati, më I shpejti, po më lërë, ta mora, ta vodha okay, pak shtu si me hile, ne vendosim që të kemi konkurentët për ball njëri tjetrit, me pyetje shumë të shpejta, shumë të thjeshta në duke, ndo njëherë që ndronë të ata edhe ndo një e vështirë për t'ingatruar, pa? Për t'ju falur nëse ato ka një përgjigje të sakt plot 5 pikë. Kujdes këtu në këto momente, sepse nëse përgjigja juaj është e gabuar, do t'i kalojnë 5 pikët konkurentit. Pra nëse po mendoni që po përgjigje mund se përgjigja është të thjesht, mendoni mirë kur ta sillni këtë në përmendje. Dhe, nëse I keni parë kuicet e kaluara, është pak tensionuar si situatë, megjithatë, pyetjet të ju a kemi të shtuar këtë herë, apo jo? Ideja është që tensioni qëndron sepse duhet të jetë më shkatin më I shpejti. Sepse Devi nuk mund të rritë para shprehjeve të tij. Kështu që mos harroni interesantët. Okej, okay, janë 1 minutë 30 sekonda për ju në dispozicion, kështu që Greta ti e gati. Ne janë me pyetjet. Le të shkojmë një herë me pyetjen e parë. Cila është ngjyra e parë e semaforit? Po, e kuqe. Sakt. Elementi kimik bakri shënohet me simbolin Su. Sakt. Jemi në muajin shkurt, çfarë sina është? Dietar. Çfarë sina është dimër? Gabim, në cilin vit lindi Krishti? Koha ka përfunduar. Në vitin 0, a ka ngjyrë uji? Jo, është e dimër. Sakt. Emri I vërtet I Nën Terezës. A një sekondë që po ja xhiu. Sakt. Cili është metali më I fortë? Titani. Tigri bën pjesë në familjen e? Maceve. Sakt. Vazhdo shprehjen. Gurgur bëhet? Mur. Kalare. Sakt. Trofta jeton në ujëra të ëmbla apo të kripura? Të ëmbla. Sakt. Është mesnatë, sa shënon ora? 00:12 sakt. Njësia bazë ndërtimore e të gjithë gjallësave? Qeliza. Sakt. Origjina e autorit Stereospace është? Shqiptar. Energjia përfitohet gjatë përpunimit të ushqimit në proceset metabolike? E vërtet. Sakt. Cila është e sakt? Digital apo digital? Digital. Sakt. Arti I shprehjes së ndjenjave dhe mendimeve me anë të tingujve është? Muzik. Sakt. Tek kuajt e detit, kush I lind të vegjlit? Mashkull. Sakt. Macet klasifikohen si felin apo mamal? Felin. Sakt. Kulla Eiffel ndodhet në? Paris. Sakt. Sa gishta ka njeriu? 10. Gabim 20. Dhe koha ka përfunduar. Kjo 10-a e fundit po ishte. E prisa që do të gatroheshit këtu. Ju a hashur para lajmërova. Po. Po pëlqej diçka këta kur ishte momenti që the njësia bazë zotimore funksionale dhe bla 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 bla. Dhe ajo përgjigje që nisa. Jo, ishte Qelizë. Sa të një mjekë ashtë me diktë. Ditë të qëfarë është. Kështu që si u duk. Jo? Si. Që një mjekë ashtë me diktë të pjesë. Po, ajo është bazë e biologjisë. Si u duk një herë si kuic? Tension, diçka e shpejt. Ankth? Po, ndër më I shkafti më I shpejt. E kuptuat kush ishte më I shkafti më I shpejti? Jeni gati për pikët? Jo tani, sepse ka publicitet. Publicitet. Dhe kur rikthehemi në studio, Devi nuk më lë që të them asnjë fjalë përveç se pikëve. Por mua nuk dua. Po flas. Nuk do I them pikët, do ju lë në tension që të dyve. Okej, okay, po më shohin me inat si presori dhe sysha e keqe që është në klas. Doni pikët apo s'doni pikët? Jo si duam. Ti japim pikët? Jo, jo, fare mos ajë. Kush është më përpara dhe pikë? Nuk e di. Nuk e di. Erik gëzohë sepse ti ke 70 pikë, shkolla Sami Frashëri jemi me 70 pikë dhe Soana nga shkolla Myslim Shima me 50 pikë. Por, sepse dua ta them këtë por, Devi, jemi në fillim, kështu që kemi kohë për të ndryshuar rezultatin dhe këtu unë drejtohem nga ty, Soana. Unë do të thëjatë në diçka. Kujdes me pikët, sepse tani jemi në quizin numër 3, në quizin kap pikët. Mirë, jemi tashmë në quizin kap pikët dhe kujdes, sepse janë 15 sekonda në dispozicion, por sa më shumë kanë këto sekonda, aq më pak pik fitoni ju.
Pse, ne duhet bërë një pyetje së cilit për jush dhe duhet përgjigjeni sa më shpejt të jetë e mundur, normalisht sa më mirë përgjigje pozitive dhe aq pik fitoni. Në qofse ju e shtypni me njëherë pulsantin kur 1 sekonda 15, fitoni 15 pik. Qofse e shtypni në fund dhe kapni sekondën numër 2, fitoni 2 pik. Domethënë, çdo pik është në varësi të sekondës që ju shtypni pulsantin. Por, do të them që duke qenë se janë 15 pik në dispozicion, edhe pyetjet janë pak më të vështira. Në fakt, ne çdo javë zgjedhim një temë dhe këtë javë tema që kemi përzgjedhur janë shpikjet botërore. Kështu që ju përveç se duhet të jeni shumë të shkatët për të kapur pikët ashtu siç dhe quiz-i shquhet, duhet të keni edhe parasysh që përgjigjet janë sa më të sakta, sepse nuk duam që të më besnatoheni pastaj kur të humni pikët. Unë kam një besim se do gjejnë të dy pyetjet. Janë shpikën e fakt që janë shumë të rëndësishme për njerëzimin, kanë qenë gjithkohës dhe jenë në vazhdim, janë tendeta, janë jetën e përditshme në përdorim dhe çdo gjë tjetër. Edhe neve na duhet të dimë. Erik, ti je konkurrenti i parë, je gati për pyetjen e parë për ty? Gam. Pozicionohu tek pulsanti. Okej, okay, vetëm kujdes mos të shtypa dash. Mirë. Le të shkojmë më njëherë me pyetjen e parë për Erikun nga shpikjet botërore dhe ajo është: kush e ka shpikur makinën me avull? Sekonda ka filluar, kush e ka shpikur makinën me avull? Na jemi sigurt që këtë juar shpeshherë shpiksim. Okej. Okay. Kujtohet, por Benci, nuk më ka bëj. Okej, okay, le të shikojmë çfarë përgjigje saktë apo jo. Është një përgjigje e gabuar, jam i sigurt që kur ta them mund të thuash si nuk e gjeta. Si kamuci. Është James Watt. Është James Watt i shpiksi i makinës me avull. Ke humbur mundësinë për të kapur shumë pikë në këtë quiz, le të themi, por që nuk ka problem, sepse do i rregullojmë gjatë rrugës. Që e para me pikë. Shumë është i fare. Kështu që le të shikojmë Soanën si do përgjigjet me pyetjen e saj. Ndërkohë, ma shtyp pulsantin në minutë në sekondën e 15, jep dhe një përgjigje të saktë. Super fare. Por mos harro, për shtyp pulsantin duhet përgjigje më njëherë. Po, sigurisht. Duat për të tash nuk është të pim një kafe dhe ja përgjigje. Nuk do bëjmë hile në Ring Quiz. Jemi gati për pyetjen. Sërish tek shpikjet. Kush e ka shpikur rrymën elektrike? Sekondat nisën dhe ti e gati, okay? Volt. Volt. Të shohim nëse jemi në një përgjigje të saktë. Jemi në një përgjigje të gabuar. Unë do t'i bëj një pyetje. Shkove nga vati në volt? Duhet provoje fatin apo jo? Fatin. Në fakt jo, dhe gjeta përgjigja saktë. Jo, jemi me Nikola Tesla. Ajo pikërisht ajo energjia elektrike që ne njohim sot është Nikola Tesla. Kështu që pa energji elektrike, zë ishë të tani, normalisht. Zëtë kishë mundësi. Mirë. Gjitha të, kam përshëmi që tashme nuk do i harroni këto. Ja, asë që në dishtin nga ekrani, mos i harroni këto. Kështu që bëni gati, duhen sa më shumë një uhuri, sepse të shkërbë një quiz tjetër në quizin sa më një. Dhe në quizin sa më një, pikërisht nga titulli i tij sa më një, do të çojmë se sa do ta njihni këtë temp për cilën ne kemi përzgjedhur. Ju rikujtoj që për çdo përgjigje të saktë ju do të merrni plot 5 pikë. Ndërsa në një përgjigje të gabuar nuk do të humbisni pikë, por megjithatë 5 pikët le t'i fitojmë. Gjeta parë se shkosh tek tema që kemi përzgjedhur, normalisht të ndiqim dhe videon insertin për konkurrentët tan, unë dua t'i njoh pak të konkurrentët, fakt dhe hobit që ata kanë. Erik, më thuaj pak cili është hobi jot? Hobi im për shumë vite tashmë është basketbolli. Basketbolli. Luan shpesh basketboll? Shumë shpesh, 3-4 herë në javë. Kaq shumë? Po. Si se e ke menduar basketbollin, e ke qef apo thjesht do që trishe dhe në formë si që unat ka qef? Në fillim filloj një nxitje nga prindrit, por më pas gjithmonë më shumë më herë në qef. Një pyetje. Që e nxitja për të zgjatur, për dobësuar, kur je fëmijë shëndetshëm i vogël? Pa kjo, sepse është vërtet që shumë prindër e bëjnë për këtë arsye në fakt. Shumë mirë bëjnë, por ideja që është kthyer në diçka që e ka hobi dhe preferon për ta bërë, dhe kjo është diçka shumë e mirë, duhet të themi. Po ti Soana se nuk do të lëmjesh loje. Normalisht. Piktura dhe leximi? Piktura dhe leximi. Por edhe futbolli si sport. Me që jemi te leximi, aktorin tënd të preferuar do ma thuash? Autorin Ismail Kadare. Me Ismail Kadare. Po të huaj. Edhe Mërso nga Tuaj. Të huaj. Nga Tuaj. Okej. Okay. Jemi të Tuaj. Që do na sugjerosh mua dhe Devin ta lexojmë gjatë fundjavës? Musoi është një autor francez. Musoi është një autor francez. Po publiku që na ndjek nga ekrani çfarë do na sugjerosh? Jan dy libra ose Central Park, ose sepse të dua, janë shumë libra. Okej, okay, mirë, me që shkuma pak jashtë, të themi. Keni që njerë njashtë territorit Shqipërisë vizituar? Po, po. Po, dini për bashkimin Europian. Po. Sepse jo më kotë po e bëjtë të pyetje. Po, sepse ne tani jemi në pjesën e insertit që japim gjithmonë në kuicin sa më një, dhe do të gjoni edhe do të shikoni. Keni të për vigilent normalisht, të mani më në detajet. Sepse pyetje do t'jenë rreth insertit. Kështu që? Gati. Ndjekim.
Bashkimi Evropian është një bashkim politik dhe ekonomik i 28 shteteve anëtare, që janë të vendosura kryesisht në Evropë. Ajo ka një sipërfaqe për 4.475.757 km2 dhe një popullsi për rreth 510 milion banor. Politikat e BE synojnë të sigurojnë lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitalit në tregun e brendshëm, të miratojnë legjislacionin në drejtësi dhe në çështjen e brendshme, dhe të mbajnë politika të përbashkëta për tregti, bujqësi dhe për zhvillimin rajonal. BE e gjurmon në origjinën e saj nga Bashkësia Europiane e Qymyrit dhe Çelikut dhe Komuniteti Ekonomik Evropian, të krijuara respektivisht nga Traktati i Parisit e 1951 dhe Traktati i Romës i vitit 1957. Antarët original të asaj që njihej si komunitetet evropiane ishin gjysma e brendshme: Belgjika, Franca, Italia, Luksemburgu, Holanda dhe Gjermania Perëndimore. Motoja e BE është të bashkuar në diversitet. BE ka pasur në total që prej themelimit të saj 7 zgjerime, ku më i fundit ka qenë në 2013, kur numri i shteteve ka ndryshuar pas daljes së Britanisë së Madhe në 2016. E dëgjua me vëmendje insertin? Po. Jeni gati? Çfarë mbani mend nga inserti? Që jo të gjitha informacionet në detaj. Më mos e thoni, sepse mbase Eriku ose Soana nuk mbajmë një detaj nga njëri tjetri, pse t'ja kujtojmë? Më veprimtuar ky. Është ai profesori i keq, unë isha i mirë. Po, po, po. Vetëm shkopi. Kisha me qëllim të mirë. Mirë, jam 5 pyetje. Jeni gati tashmë? Greta, shkojmë me pyetjen e parë. Mos harroni, gjithmonë pulsantin. Pulsantin sigurisht. Pyetja e parë, sa është popullsia e BE? 510 milion. 510 milion. Përgjigje okay. Shumë e shpejt. Përgjigja është... Përgjigje shumë e sakt, ndërkohë që të sugjeroj që të presim kohën që të nisi për të dhënë përgjigje. Gjithsesi ai nuk e pritet kohën, sepse ideja që të shtypi parë pulsantin, kështu që ti mirë bën, por kohën e presim. Edhe ti ndërkohë Soana. Për të mgjetur pyetjen e dytë, cilat janë tre prej politikave që BE ka? Ekonomia e përbashkët, diversiteti edhe hyrja dhe dalja e lirë edhe e qytetarëve brenda shteteve. Okej, okay, tash shohim nëse kemi një përgjigje të saktë. Më vjen keq, nuk është përgjigja e saktë, mbase mund të ketë qenë një moment tjetër që është dhënë në insert, por jo politikat kryesisht, sepse politikat e BE-s synojnë që sigurojnë lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve, kapitalit në tregun e brendshëm, miratojnë legjislacionin dhe të mbajnë politikat përbashkëta në tregsi, bujqësi dhe zhvillimin rajonal. Mos ka vënë më parë që thjesht diçka ndryshe nga këto politika që kishte. Me sa më kapi dhe mua veshi, apo jo? Pash. Po. Okej, mirë, Greta, le të shkojmë njëherë me pyetjen numër 3. Sa shtete janë anëtare themeluese të BE? Jo, më vjen keq. Nuk e ke pritur kohë. Sepse as pyetja ime nuk ishte përfunduar, po edhe koha nuk ishte nisur mirë. Kështu që Erik ka një përgjigje? 6. 6. 6. Shohim nëse përgjigjja e drejta i kalon Erikut dhe shikojmë përgjigja është saktë apo jo. Apo jo. Kemi një përgjigje të saktë, ndërkohë Soana mos më mërzit kaj shumë. Më thuaj kush ishin shtetet themeluese, me që kemi që përgjigje. Belgjika, Franca, Holanda, Luksemburgu, Gjermania Perëndimore dhe Italia. Shumë. Bravo, ke fituar 0 pikë. Kjo ishte ta Soana, pak situatë. Nuk pranohej. Yes, normalisht, duhet kemi kujdes sepse rregullat janë rregullat. Çupa pastaj nëse gjithë ndërhyjmë në pjesën njëri tjetrit dhe çdo gjë bëhet lëmsh dhe katrahur siç fola dhon tani, domethënë çfarë thoja. Mirë. Ka pëndevin emocionet, jo juve. Është pyetja nr. 4. Është një pyetje që të ishit vigilent, dhe li ta gjojmë pyetjen e cila është. Sa është numri shteteve anëtarë në BE pas vitit 2016? 28. Me iku ajo, Britania, vetëm 27. 28 apo 27 është përgjigja? 28. Okej, okay. Përgjigja është... Është e gabuar. Prandaj të pyeta, 28 apo 27, se më thënë të dyja shifra dhe që ndrova 28. Plus se ishte shtyve pak para kohë pa përfunduar pyetja, gjithsesi ishte akoma më çuditshme sepse po thoshte që një shtet iku dhe është 27, përgjigja ishte 28. Pastaj ka thënë një ka menduar për shkak se kur u tha në fillim janë 28 shtetëtarë, pastaj u tha ajo që ishte. Pasi u largua Britania ishte 27. Dhe pyetja ishte pas 2016, sa mbeten që i bie 27 shtete. Po ka menduar gjithmonë një ide që Shqipëria është BE, ai sepse na shumë duam të jemi BE, dhe kështu që le të mendojmë ne do hyjmë në BE. Kemi parasysh kur bën këto llogaritje 2 plus 7 diçka e tillë, kemi një në mendje. Le të jetë Shqipëria një në mendje. Okej, le shkojmë me pyetjen e fundit në quizin sa më një e cila është. Cila është motoja e BE? Sekonda trista.
Okej. Të bashkuar dhe në diversitet. Okej, përgjigja është. Një përgjigje shumë e saktë edhe pse paksa me frikë. Megjithatë, i morë pikët dhe i rregullove paksa gabimet. Greta tha pik. Por bëhemi gati ne. Si jam pikë, le të bëjmë gati, qetësoni pak se do të shkojmë në publicitet. Mirë, jemi rikthyer sërish dhe normalisht aty ku e lash tek pikët. Dhe dua ti të më jesh. Tani mos të lëndë të flasësh, ti hapi pikët. Unë direkt thash dhe them menjëherë, nuk të le të paraprit çka gjë që thua. Mos të thuaj që sepse po fiton skuadra jota. Se di. Se di? Zbulojmë tani. Jo, s'dua. Ore ti do japim pikët. Ta thënë Minerva. E njëherë. Shkolla Sami Frashi me përfaqësues Erikun ka 90 pikë dhe shkolla Muslim Shima me përfaqësuese Soanën ka 60 pikë. Kështu që Eriku është sërish në avantazh. Kemi shkuar në gjysmë, tani përqendroni pak, Soana, po e them përqendro pak, sepse ti jam i sigurt që ke dëshirën ti afrosh me pikët i kalosh normalisht. Por është dëshira ime që Erik qendroi ti me pikë përpara, sepse tani jemi një pikë tepër interesante pasi jemi në quizin bonus. Okej, jemi në quizin bonus, është i tillë për faktin sepse janë rreth. Janë fiks 20 pikë për të fituar dhe secili prej jush ka përgjigjen e tij. Normalisht minutazhi nuk ndryshon, janë 10 sekonda, por ajo çfarë ndryshon është që ju keni një pyetje dhe katër alternativa. Që disa alternativat e vështirësojnë në fakt pyetjen që është, por ka dhe raste që e bëjnë më të lehtë. Kështu që mua më vjen mirë në fakt sepse te ky bonusi, nëse Soana na utrën pak dhe po na qëndron pak sa e mërzitur, që mund të lutesh atë buzëqeshje, jemi me 20 pikë, kështu që nëse kemi një përgjigje shumë të saktë, ti lëviz. Jo për sigurisht, jo për të sulmuar ti. Sepse ti shkon përpara, po fitove 20 pikë. Jo, por thjesht çështja që gjatë gjithë quizit pikët mund të lëvizin sepse ju përgjigjeni saktë her pas here dhe gabim qoftë edhe një pyetje, kështu që kjo ju ndihmon goxha kan përshtypjen. Mirë. Gati tashmë për të shkuar me pyetjen e parë për Erikun? Sigurisht. Okej, mirë, pyetja e parë për Erikun në quizin bonus është: cila vepër nuk është e autorit Ismail Kadare? A. Kush e solli Doruntinën? B. Ylli i zemrës? C. Prilli i thyer? Apo D. Piramida? Sekondat kanë filluar. Cila vepër nuk është autori i Ismail Kadare? B. Ylli i zemrës. Ylli i zemrës. Okej. Okay. Përgjigja është. Një përgjigje e saktë. I kishe lexuar të tre librat apo thesh i kishe dëgjuar? Po, i kisha lexuar të tre sepse i kemi dhënë në plan muslimor. Kadare. Po ti Soana për shkak të kishte preferuar Kadaren? Kam lexuar. Do doje që të të binte ty kjo pyetje. Në fakt do të shoja pak tek piramida, pasi është nga librat më të fundit të Kadares, mos gabohem, dhe mbase shumë njerëz nuk janë shumë të njohur me këtë vepër, apo jo. Kam të drejtë? E ke marrë vesh që ka dalë, nuk e kam lexuar piramidën, tre vepra. Është nga votimet më të fundit. Është nga votimet më të fundit, po prap kur vjen puna te Kadare. Por prap, Eriku të 20 pikë. Jo garanci për David, jo Kadare. Le të shikojmë Soanën si do të përgjigjet. Mirë, vazhdo me pyetjen për ty dhe jemi me. Cila vepër është e autorit Milosh Gjergj Nikola, pra Mjigjenit? A. Valja e yjeve. B. Pallati i ëndrave. C. Historia e Skënderbeut. Apo D. Adon Qymyr Zotni. Okej, okay, sekonda kanë filluar tashmë. Cila vepër është autorit Milosh Gjergj Nikola? Dhe jo nuk është, siç është tek pyetja e. Okej, kemi një përgjigje dhe Adon Qymyr Zotni. Kjo është përgjigja jote, alternativa D. Shohim nëse kemi të saktë. Një përgjigje shumë e saktë. Në fakt po me Mjigjenin si jemi. Mirë. Në fakt, prisja të mirë. Prisja të këto alternativa që tek Mjigjenit kishin pak pjesën e mjerimit, pak të nuna të që kanë lexuar i ka fantastika. Ti që lexon shumë të shmendim ke. Mjerimi është një vepër realisht është arrir. Edhe jam dhe fatavir, Arali. Mirë, kjeri, shpëndon për basketbolin. Sa fokusoj të rësia. Mirë, jam i marro se pas basketbolin. Nuk e them kot, se përta shpëndonim në kuicin e radhës, në kuicin në portën tënde. Dhe në fakt,
pak në këtë kuici në portën tënde për secilin prej jush, mua më lejoni t'ju them dhe të bëhem unë tani ajo e ekra. Jo, nuk dua të dal tek shpreha, më shumë dua të dal tek fakti që jemi në portën tuaj dhe duam përgjigje të sakta. Pa ju vënë në presion, por ju duam t'ju themi që Rearing Quits ju ndihmon në këtë moment. Ju zgjidhni pyetjen tuaj. Thuaj çka të shpreha tënde. Mos bëni autogol. Secili me Demin kemi gjetur nga një shprehje kështu, por këto shprehje tona nuk janë thjesht për shaka, por për të kuptuar idenë e lojës, sepse jeni në fushën tuaj të preferuar, e tashmë xhano me keni menduar goxha mirë se jeni ndiheni mirë aty, dhe pikërisht në këtë quiz kemi 5 pikë. 5 sekonda ka për të përgjigjur dhe 10 pikë në dispozicion. Jemi sërish me pikë të larta, siç ishin tek bonusi dhe kohë reduktuar. Sakt, në një kohë të reduktuar sepse jemi në fushën tuaj dhe nuk do ju ndihmoni më shumë. Normalisht. Në fakt kemi përgjigje të sakta. Po, të dy konkurrentët thanë pak më parë kur i pyetën për hobit e tyre se cila është fusha e preferuar dhe Eriku tha që është basketbolli dhe futbolli nga ana e Soanës. Tani mund ta di un keni ndonjë problem me mua apo si është puna? Ju e dini shumë që unë nuk marr vesh fare nga sporti apo lëre, përgjigjen do ta jap. Në Ring Quiz do kemi informacione shumë veçanta dhe unike, që dhe ne që nuk kemi informacione rreth disa fushave, i marrim vesh ta qëra. Ring Quiz është kaq i bukur, normalisht. Se e bëjmë të bukur apo jo? Ne, pyetjet konkurrentët, shkolla pjesëmarrëse të cilat i falenderojmë shumë në fakt. Mirë. Nisim me pyetjet. Gati, boll me lajka. Me konkurrentin e parë. Okej, Erik, gati për të pyetjet për basketbollin. Mos harro, janë 5 sekonda për secilin pyetje dhe plot 10 pikë. Pyetja e parë për ty Erik është: cilat janë tre llojet e pikëve në basketbol? Një pikëshi, dy pikëshi dhe tre pikëshi. Mund të më shpjegosh pak? Atëherë, gjuajtjet e lira janë secila nga një pikë, gjuajtjet brenda harkut janë dy pikë dhe larg harkut janë tre. Jashtë zone. Jashtë zone. Okej, okay? Okay. Përgjigja është një përgjigje super e sakt. Pavarësisht se nuk e kisha fare idenë, isha këtu përgjigje në kacat jo, që ka një siguri vetë vetë. Unë e dija që ishte e sakt përgjigja, por për toja të thoja këto gjëra të tjera jashtë. Ne ti që ishe, mund t'i thuash ti. Zgjeroj e pak përgjigjen. Se kishe gocë bagazh. Qëndro kështu dhe në pyetjet. Ke bër gol ja autogol do thonte Greta. Gol në portën e Soanës. E Soanës. Mirë, pyetja numër 2 për ty Erik është: cili shtet ishte fitues i Eurobasket 2017? Slovenia. Slovenia. Përgjigja është. Dhe është një përgjigje tjetër e saktë. Kam një pyetje. Ky lloj kampionati evropian zhvillohet çdo 2 vjet apo jo? Po në Shqipëri si funksionojnë? Atëherë në Shqipëri kampionati del vetë nga lojtarët, cilët marrin pjesë në fazat kompetitive të tyre për të arritur më pas drejt Eurobasket. Me sa di unë, Shqipëria nuk ka qenë asnjëherë pjesëmarrëse, apo jo? Jo, nuk jemi kualifikuar. Asnjëherë. Sepse po shikoj informacione dhe isha këtu, ç'të ne? Po, sepse po ishta po presin e Rikun për shumë që të... Kjo ishte pyetja sakt, 20 pikë për Gretën. Faleminderit. Mirë, Rik e fituar sërish 10 pikë të tjera dhe shkojmë me pyetjen numër 3 për ty, e cila është: sa ekipe marrin pjesë në Superligën e basketbollit shqiptar? 6. Përgjigja është. Një tjetër përgjigje sakt nga ana e Erikut, po pse 6? Pse kaq pak apo e tillë është vetëm të tjera? Apo jo, kështu është formati. Është 6 në Superligë dhe 6 në kategoritë parë. Po në shtetet e tjera apo variojnë? Variojnë domethënë. Nuk është që ideja është që basketbolli është pak i varfër në Shqipëri, apo jo? Deri diku. Sidomos për ekipet të mëdha, sepse nuk ka dhe aq që vazhdojnë profesionalisht. Kuptoj. Mirë, ndërkohë, Erik më lejo të them që shikoj që Eriku jo thjesht luan basketbol, por paska goxha informacione edhe se çfarë ndodh me ato profesionistët e vërtet. Dhe shikojmë pyetjen 4 në fakt, sepse është informacion tepër interesant, që unë më zor për sa komentoj, dhe shpresoj të përgjigjesh saktë. Pyetja 4 është: cili ekip ka më shumë kampionate të fituara në NBA? Boston Celtics. Boston Celtics, okay? Dhe përgjigja është: mirë, Erik nuk e bërë asnjë autogol, në fakt e për interesante sepse ka 17 kampionate të fituara, dhe ndërkohë rivali i tyre më i madh, le të themi, është Los Angeles Lakers, që ka 16 fitore, por ka 15 humbje në finale. Nuk e di, domethënë është shumë fatkeqësi. Do thoja unë, të shkosh 21 herë, domethënë në finale, do fitosh, jo, 31 herë të shkosh të fitosh 16 herë. Gjithsesi, ideja është që ti ke bërë 4 gola, 40 pikë, bravo të qatë. Le që kojmë sa anën dhe futbolin se si do t'jenë në këtë pjesë. Ndërkohë, unë nuk do të pyes kaq shumë sa Devi,
Jo për aftësi moderative, por nuk e kam ide nga futbolli. Mund përmendoj gjë këtu tek ato të Tiranës që ke pyetjen e parë, por vetëm kaq prisni nga unë. Bëje pyetjen mos tregon. Pyetjen e parë. Kush janë tre ekipet e qytetit të Tiranës? Partizani, Tirana, Kamza. Partizani, Tirana, Kamza. Do ta shohim nëse kemi një përgjigje të saktë. Në fakt, gjithë regjia ishte o, kush kanë? Kisha dyshim në Kamza. Jemi në Partizani. Në fakt, Kamza është njësi bashkiake tjetër, jashtë qytetit Tiranës, nuk bën pjesë në qarkun e Tiranës. Mirë, mos u mërzit, ka gjë. Jemi me Tiranën, Partizanin edhe Dinamon. Dinamon. Ti tani më thuaj. Një ekip historik. Tirana dhe Partizani këzjedh. Tirana. Në këtë derbi. Qyqe? Partizanin? Me kisha unë dhe me të Tiranën ishë ti. Shef kalen se, kalen se. Pyetja 2, pyetja 2. Tiranën, Tiranën. Shumë mirë, shumë mirë. Greta, sa herë radhasi e ka fituar ekipi Real Madrid Champions League? Dhe, kemi një përgjigje? 11, nuk jam 11 herë. Radhasi. Okej, përgjigja është? Është e gabuar, sepse në fakt Devi prandaj po thoshte radhasi. 5 herë. Edhe në këtë herë një përgjigje të gabuar. 11 janë super shumë dhe kishte dalë shpirti nga veni aty lojtarëve. Po ti luan futboll apo thjesht e ndjek? Thjesht e ndjek. Po më që thjesht e ndjek, i përgjigjemi pak pyetjeve. Në pyetjen e tretë, cili është lojtari që ka shënuar më shumë gola brenda një sezoni? Hajde tani se gocat e kanë qef ato. Cristiano Ronaldo. E dija që do të Ronaldo. Përgjigja është. Përgjigja në fakt është. E gabuar, edhe Lionel Messi në kanë qef vajzat, apo gabuar mund? Po. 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 Po ti ke qef Cristiano Ronaldo, jo. Prandaj më mbështeta? Jo, s'kam qefar. Thjesht nuk e dija që Lionel Messi ishte përgjigja e saktë. Dhe janë 92 gola në një sezon. Brenda një sezon, shumë mirë në fakt. Pyetja e katërt, cili ekip ishte fitues i Kupa e Shqipërisë 2017-2018? Pra, i kampionatit të fundit, kupës të fundit. Jepe, jepe një përgjigje. Ka përfunduar koha sa. Në fakt, baruan sekontat. Dhe jemi me Skënderbeun. Er Skënderbeu. Ai që ka fituar. Ka fituar me Laçin, mos gabon, me rezultat 1-0. Shumë mirë, jeni mirë nga futbolli, nuk jeni mirë për këtë pjesë. Por le të informojmë pak ty Greta më shumë dhe shkojmë një herë në publicitet. Sa po jemi rikthyer të dashur miq nga publiciteti, ku është momenti që t'japim rezultatet dhe të mos i tensionojmë më këto dy bukuroshat tonë që kemi në studio, sepse jemi në momentin e pikëve. Dhe më lejoni të them 3. Se mos jam i bukur apo si? 4. Ja po qepin vetes. Ishim mirë të 3 dhe është përgjigje saktë mund. Regjia, një përgjigje e gabuar, një gabim. Që gati sakt. E sakt të përgjigja. Në fakt sepse është shoku jot. Ku e kam hogi në regjizorën ti më? Po hogi nuk shtypë për sa gabuar. E di që po i tensionojmë goxha shumë dhe duan pikët. E di që puna lodhë kotë jepi pikët dhe një. Jemi pikët. Shkolla Sami Frashëri, Erik jemi me 150 pikë dhe Myslim Shima me përfajsuese Soanën me 80 pikë. Një goxha diferencë madhe në pikë në fakt, por nuk duham që të mërzitemi tani. Tani kemi mundësin sërishë, manisht përgjithë sakta dhe pikë më shumë. Kështu që kalojmë me një herë të kuici i radhës, ku ju do të nashë shiko, ne do të qojmë se sa të zgjuar dhe sa të mirë jeni. Dhe në këtë kuit, në fakt, Devi, si gjithmonë, ne vim ndryshe. Sillim gjithmonë një diçka ndryshe, ku ato nuk e kanë... Unë duat e siglën, dhe të jegi pa kuici në flesh. Okej. Dhe në kuicin flesht, ashtu si Devi tashmë e ka dhe siglën në studio, kemi gjithmonë gjëra ndryshe, po e thoja, por çfarë kemi zgjedhur këtë puntat për ju, që të mos më tensionojeni më shumë, kemi në fakt një djalë i cili bën goxha udhtime brenda Shqipërisë dhe në përvende shumë të bukura të Shqipërisë, ku ai eksploron, edhe në fakt edhe ai këtë termin e vet kështu e ka, exploring with Gysi, sepse Gysi është djali që do t'ju bëjë pyetjet tashmë në insert. Ai është goxha i përgatitur, edhe më vjen mirë në fakt që edhe ju kur ta dëgjoni insertin dhe filloni të eksploroni pak, sepse brenda Shqipërisë ka vërtet qytete dhe vende shumë të bukura që duhen vizituar pavarësisht se ne nuk i dim. Ndërkohë, për çën brenda quizit kemi 10 pikë në dispozicion dhe sërish me 10 sekonda kohë për të përgjigjur. Por sigurisht që para kësaj le të ndjekim pyetjen e Gysit të parë. E cila është për Erikun? Cili është liçeni më i thellë në Shqipëri? Liçeni më i thellë në Shqipëri, Erik? Ohri. Liçeni i Ohrit dhe përgjigja është përgjigje e saktë, 10 pikë të tjera për Erikun janë shtuar. Le të shikojmë Soana, je gati për pyetjen tënde të parë? Gati. Gati. Okej, le ta ndjekim pyetjen për Soana. Ku derdhet lumi Lana?
ku derdhet ju Milana? Milana? E kemi këtu dhe asnjë, domethënë. Nuk e di se ku derdhet. Okej, më thuaj. Një mendim tëndën tashmë. Nuk e kemi të përgjigjë. Okej. Mirë. Në fakt, gjë sa gjëra do të ishte? Në is. Ishëm. Në ishëm. Në ishëm. Është një informacion në fakt që duhet ta dim, sepse Lana është e shikojmë çdo ditë, le të themi, kështu që është shumë i vetëm në Tiranë dhe është informacion që duhet ta dim se Lana derdhet në ishëm. Mirë. Erik, pyetja e dytë për ty është, le ta ndjek. Cila është fusha më e madhe në Shqipëri? Cila është fusha më e madhe në Shqipëri, Erik? Fusha e Vlorës. E Vlorës? Fusha e Vlorës. Okej. Përgjigjja është. Shohim. Në fakt është fusha e Muq në Zeqes, ajo që është fusha më e madhe në Shqipëri. Si Sara? E dija. E dija. E dija. Çfarë po thosh? Në fakt më çudia që Erik nuk e gjetë. S'më vjen dhe emri. Në Zeqeja. Vetëm Flora kështu kot për rastësi. E dija që ishte aty, por s'më vjen dhe emri sa. Gjithsesi. Mirë, s'ka problem. Avans, nuk ka problem. Shohim Sara Petin që ka përgatitur gjysi për ty. Si quhet gadishulli vetëm në Shqipëri? Sekonda, nisim me njëherë gadishulli i vetëm në Shqipëri. Gadishulli Sazanit. Gadishulli Sazanit. Okej, okay, përgjigja është? Përgjigja e gabuar është Karaburuni. Sazani është ishull. Ishull. Dhe kur gadishulli i vetëm në Shqipëri është i Karaburuni, në zonën e Florës, siç e tha dhe Eriku. Gjithmonë gatrojnë nuk më vini me këto. Gjithsesi, kujtesa jo mirë, ha? Jo. Do ta shohim tashmë në kuicin e radhës. Sepse jemi në kuicin e radhës, në kuicin thirri kujtesës. Mirë, jemi tashmë në kuicin thirrje kujtesës që unë vdes për këtë kuic, sepse sërish duhet të them më shkatim më shpejt e pasi është një pulsanti, sepse unë do ju bëj paraprakisht një pyetje dhe më pas do shfaqet një imazh në lidhje me pyetjen që kam bërë. Por sërish, keni kujdes, Sana, keni kujdes sepse ju duhet ta shtymi pulsantin në momentin që unë kam përfunduar pyetjen dhe më pas ka dalë imazhi. Kur imazhi është dhe ju mund ta shikoni në ekranet tuaja, atëherë ju mund ta shtymi pulsantin për të përgjigjur. Janë 10 sekonda për secilën pyetje dhe normalisht 10 pik për se cilën pyetje, respektivisht duhet themi. Juve kur e keni parë atë kuicin në puntatat e kaluara, si u duk, sepse konkurentët na kanë thënë për hyrë vërtetës që është i vështirë. Disa ishin vështira, se do mos ajo me flamur. Ajo me flamur. Prap, i njëta histori. Kërkoj pak atë informacionin e veçan që më thej për flamurit, kush i kështë gjetur? A, po, një pi në fakt për e shikonë, në thamu, po këta në thamu si nuk i gjetë, në thasë, kur s'kam pa futbol i erë, kuptoj që Bosnia e Herzegovina, më falë, ja bëj prapë është një prapë që përgjën pyetje. Nuk po e dini këta murin e Bosnia e Herzegovinës? E njoj. Aha, pra. Po kujtë si të shdukur, Nigeria, kur e ke parë? Kjo është kujtë mjaft interesant, mjaft i veçan nga të tjerë. Sepse është të luja i marë që që është daman thiri kujtesës. Mirë, në faktu ndua të zbuloj tashmë, do jemi brënda për brënda Shqipërisë sërisht. Sërish në kujtë si flesh dhe tashmë. Por është diçka e veçantë. Ju do të shikoni imazhin e qyteteve që janë përzgjedhur, 5 qyteteve, por pyetja fshihet në një mënyrë tjetër, sepse ato të japin fakt le të themi një fakt interesant për këto për këto qytete që kemi zgjedhur dhe ju duhet gjeni qytetin i cili është. Domethënë keni folur pak me kode për të gjetur qytetet. Nuk e di, jeni të qartë? Mos harroni rregullat e lojës. Presim janë 50 pikë total për të fituar. Pyetjen edhe dalni edhe sekonda dhe atëherë përgjigjemi. Shohim. Jemi gati? Jemi gati. Okej, mirë, le të shkojmë një herë me pyetjen e parë, e cila është? Cili qytet njihet ndryshe si qyteti i Stalinit? Okej. Okay. Kuchova. Kuchova. Përgjigja është. Dhe është një përgjigje super saktë. Kishe informacione më shumë apo thjesht dije këtë lidhje me emrin? Sepse përgjigja ishte shumë e shpejtë për një vërtetë. Nuk kujtoj kjo fakti që i kishin vënë emrin në nder të Stalinit. Më sa kam dëgjuar se fundin e Kuchovës është bërë kjo baza e NATO-s me aviona, pasi ka shumë aviona luftarak të kohëve ndryshme. Edhe ka dhe shumë naftë, apo jo? Mirë. Mirë. Në fakt është qytet që nuk e hasim çdo ditë emrin, po, është afër Berat, normalisht qytet i vogël, po, por që ka tepër. Po, ka goxha. Është prej ari, le të themi. Si gjitha qytetet e Shqipërisë. Ti e dije përgjigjen sa? Jo. Ne kisha si informacion të vaktë, po. Okej, mirë, të shikojmë pyetjen e dytë, e cila është. Cili qytet njihet më parë si qyteti i mollëve? Kush është ky qytet si që njihet si qyteti i mollëve më parë? Ndërkohë që ne shikojmë edhe në ekran. Mbas sa thua ju thot diçka? Okej. Okay. Korça ndosht. Korça. Të duket si Korça? Jo. Yeah. Okej, okay, përgjigja okay, është. Shohim. Është një përgjigje e gabuar në fakt. Është qyteti i Burrelit.
Ti e the se është ajo Mall Korça, Mall Korça, apo jo? Çfarë bëjt mendosh? Po, për këtë faktin që, ose edhe Dardha pak a shumë që është një vend që njëtë me prodhimin e korë e mallëve. Po, jo, në fakt, është Burreli, është një më parë si qyteti i mallëve. Fakt, një tepër, fakt interesant që në më qënë së më kam vizituar dhe ditit që kam më shumë, është dhe fakt parku që ka që është parku i mbretëreshës Gelardin, edhe ka është statua që pat në foto në krye është mbreti Zogu i parë. Dhe ka qenë si qyteti i tij le të themi dhe ka paskryer një park një tepër madhështor dhe shumë të bukur për mbretëreshën e tij, mbretëreshën Gelardin që paske pas fat moj zonjë e uruar. Të kalon një shumë shumë të mirë ama aty Devi. Normalisht, normalisht. Ti do një park? Jo, atë vajzën që ti kam pratur për momentin. Po flasim për nuk ka asgjë për ty. Jo, për mua faleminderit. Mirë, ti të dorën spi takave, imagjino shishi. Po se jemi në majtë takave. Mirë, gati për imazhin numër 3 dhe pyetja është: në cilin qytet u miratua një akt kushtetues për pavarësinë e plot të Shqipërisë? Lushnja. Okej, okay, përgjigja është. Përgjigje e sakt, Kongresi i Lushnjës që e njohim kaq shumë, unë do të përshëndesë shkollën vjeçare se kam kryer të Kongresi i Lushnjës. S'mund ta lë si. Se po bën reklam ti. O që çfarë reklam na? Muj. Dhe në fakt e harrova tash jeshe, nuk flet. Do të thojë një informacion. Një apo viti 1920 kur është kryer kjo gjë, apo jo? Në Kongresin e Lushnjës. Është kryer kjo gjë. Është kryer kjo gjë. Pavarësia e plotë e Shqipërisë. Mirë. Pyetja numër 4. Besoj se është pak e vështirë, po le të shikojmë. Kush është qyteti i cili laget në tre anët e tij nga lumi i Vjosës? Kush është? Okej. Okay. Vlora. Vlora. Po. Okej. Okay. Është e gabuar në fakt, është qyteti i Memalijait. Duhet keni pa kujdes, në fakt ne jemi tek pyetja e fundit, por prandaj është dhe imazhi i dhënë. Vlora nuk mund të jetë kur ka qenë vogël. Okej, okay. Plus që ka detin afër. Me gjithë ato. Gjithsesi. Mirë. Është pyetja e fundit, quiz i fundit, tumër fund, gjithçka le të themi. Le të shikojmë, jam shumë kurioz ta di përgjigjen tuaj dhe pyetja është: në cilin qytet ndodhet Kodra e Priftit? Kodra e Priftit? Mund të thotë diçka Kodra e Priftit? Okej. Okay. Përgjigja është në Tiranë. Tiranë. Do ta okay. Shohim. Tirana, vetëm Tirana ka shumë pallate. Ka shumë pallate, është Tirana, Tirana ka shumë fund në pallate. Po pse, një sekond, gjante si Tirana sepse kishte shumë pallate dhe jo sepse Kodra e Priftit është në Tiranë? Jo, e kemi ngjyrën gjeografike që është Kodra e Priftit në Tiranë. Po, ishte cilë e pasiguria. Edhe shpesh duhet të kesh kaluar aty. Shpesh jo, sepse është afër dajti, nuk besoj se i shkon gjithë rruga për të shkuar andej. Rëndësi ka që kemi një përgjigje të saktë dhe e dim mirë. Rëndësi ka që dhe normalisht kemi ardhur në fund të Ring Quizit puntatës së 5. Do ju pyesim se si ju duk e gjithë kjo eksperiencë. Shumë e bukur, shumë e veçantë, një eksperiencë mjaft unike. Po ty Sona? Shumë mirë. U kënaqa? Po, kënaqa, ishte çik emocion. Okay. Emocion, siksitet, po prapë edhe rahat. Tani më shumë emocion. Sepse do të presim se si janë pikët. Pikët. Përpara se t'ju themi pikët, pam lejoni një herë, mund t'ju pyes se kush ishte kujtësi preferuar? Për mua, basketbolli, ai që ishte për pasionin tim. Në portën tënde. Sepse aty ti ndihesh më mirë dhe ke përgjigjet të sakta, po për ty Sona? Në pangat e shkollës, kurse me sikletshmi në portën tënde. Portën tënde. Në portën tënde ishte më sikletshmi. Pse? Nuk e di, është për shkak se edhe informacion pak i cekët. E çik siklet edhe. Edhe nga që ishte porta jote, ishte gjëja jote dhe ti nuk ndoshta. Përse se më shumë siklete prej kohës, në fakt është më e shkurtër. Por është kjo pjesa tjetër, ju duk në ky quiz i fundit cili kujtesi si më i vështirë, se na tha që ju duket si një vështirë. Si ishte? Ishte i veçantë sepse nuk kemi aq shpesh pamjet vizuale të këtyre qyteteve dhe nuk i dim. Për ty Soana si të duk? Jo shumë i vështirë. Pak i vjej vështirë, 50%, edhe ishtë është pak i lejtë për shkakun se jepet dy ndima, edhe figura edhe veçanta i qytetit. Por... Kështu që kushta që thiri kujtesës është një kujtë si vështirë. Kështu që... Unë djetë mirë kjo ka rëndësi. Rëndësi ka në fund? Rëndësi ka në fund? Pjesë marja. Pjesë marja. Po ti qëfar do të thuash, rëndësi ka fitoria? Po prit njërë. Pjesë marja ku i dihet, pjesëmarrja një herë dhe fitoria që unë e parapriva pak në pak, kemi shkollën Sami Frashëri me ty Erik që ke 190 pikë dhe je shkolla fituese, shkolla Myslim Shima 100 pikë. Por, rëndësi ka që jeni knaqur që të dy. Dhe ne u knaqim bashkë me ju normalisht. Pyesim fituesin të parën, si ndjesh? Shumë mirë.
Çfarë do thuash atyre samistave tani kur shkosh në shkollë? Drejtohet te kamera dhe thuaj. Ja dola. Ja dola. Me shumë emocione. Okej, mirë, ja gata tashmë për pjesën e dytë të Ring Quiz. Deri në fazën e tjetër dhe deri në puntatën e tjetër, ju mos harroni nëse humbët dhe jeni pozicionuar tani para ekranit të INTV-s, na ndiqni ritransmetimin të dielën në orën 12:00. Normalisht, të gjitha puntatat mund t'i gjeni në YouTube. Thjesht kërkoni Ring Quiz dhe keni çdo informacion të nevojshëm të paraqitur aty. Kështu që deri atëherë, natën e mirë dhe miopafshim. Mjë